Zonja e zotrin mirëmbrëma, ky është edicioni qendror i lajmeve këtu në Top Channel, kundër zhvillimet kryesore do të ndiqni. Tirana ishte në shtetërrethim sot në një pjesë të saj. Mbi 1000 forca policie rrethuan zonën ku do të mbahej gjyqi ndaj protestuesve. Frika e protestave të reja e zhvendosi seancën në Tiranë, ndërsa në sallën e gjyqit deputetët e opozitës u përplasën fizikisht me policinë. Në fund gjykatësja e Kukësit la në burg 11 të arrestuar. Por gjykata la të lirë 10 nga 23 të arrestuarit e protestës në rrugën e Kombit. Mes atyre që fituan lirinë është edhe Leftere Xhmati, historinë të cilit Top Channel e tregoi një ditë më parë. Pasi takoi bashkëshorten dhe djalin e vogël, ai tha se do të protestonte sërish kundër taksës në rrugë. Atij I duhet të paguante 22 euro çdo ditë. Top Channel ka mësuar se një grup pune është ngritur me urdhër të kryeministrit Rama për të negociuar përgjysmimin e tarifës së kalimit në rrugën e Kombit për banorët e zonës. Top Channel mësoi nga burime brenda grupit negociator se marrëveshja me koncesionarin shpresohet që të arrihet për 2 javë. Mbrëma të gjithë vendet të tjera në lajme do të ndiqni. Naftëtarët e uzinës së Ballshit protestuan sot për pangat e padhëna. Protesta këtë herë është vendosur brenda ambienteve të uzinës, ku ata janë përpjekur të hyjnë me forcë. Prej disa muajsh ata kërkojnë pagat e prapambetura, sigurimet shoqërore dhe rifillimin e punës së uzinës. Taksa e re e pronës ende nuk ka dhënë efektet e çmimet apo qërat, por operatorët imobiliar thonë se pritet që të ketë një rritje. Kjo do ndodh veçanërisht në qytetet dhe zonat ku taksat mbi pronën do të jenë më të larta. Por pritet që të ketë rritje të kërkesës për shitjen e banesave për ata që kanë më shumë se një apartament. Një vit pas ndarjes nga jeta, kantautori I njohur shqiptar Francesc Radhi është rikthyer për publikun, por përmes një dokumentari që realizoi bashkëshortja e tij, gazetarja Tefta Radi. Publiku u njoh me jetën e artistit rebel e rrëfyer nga miqtë e tij. Tirana ishte në shtetërrethim sot në një pjesë të saj. Mbi 1000 forca policie rrethuan zonën ku do të mbahej gjyqi ndaj të arrestuarve për protestën në rrugën e Kombit. Frika e protestave të reja e zhvendosi seancën në Tiranë, ndërsa në sallën e gjyqit deputetët e opozitës u përplasën fizikisht me policinë. Në fund, gjykatësja e Kukësit la në burg 11 të arrestuar dhe liroi 12 të tjerët. Ndjekim gazetarët tanë Gazmend Janku dhe Eni Ferhati që ndoqën çdo detaj dhe raportuan në gati 7 orët e shtetërrethimit. Një pjesë e Tiranës u zgjuan në masa të rrepta sigurie. Disa rrugë u bllokuan sepse në gjykatën e Tiranës, gjykatësja e Kukësit do të jepte vendimin për masat e sigurisë për 23 arrestuarit e rrugës së Kombit. Të gjitha rrugët afër gjykatës së Tiranës u bllokuan. Si asnjëherë më parë, godina e gjykatës është rrethuar në një perimetër shumë të gjerë. Kordone të gjata policë u krijuan për të penguar çdo lloj proteste. Gjyqi u zhvendos në Tiranë sepse policia e Kukësit nuk mund të garantonte procesin. Rreth 1000 forca policie blinduan sot gjykatën e Tiranës. Po ashtu u bllokua edhe qarkullimi në të gjitha akset që të çonin drejt saj. Të arrestuarit ishin dërguar në gjykatë para orës 7 të mëngjesit, ndërsa pak minuta para nisjes së gjyqit, atje mbërritën edhe deputetët e opozitës. Ata tentuan të hyjnë në sallën e gjyqit, por aty ndodhi pothuajse një përleshje me policinë. Hapni më rrugën, hapni më sosh deputet, nuk vendos. Ora merr gjykatë, mos ta tregoj gjykatën. Deputeti Edmond Spau jashtë gjykatës tha se ai dhe kolegët e tij ishin dhënuar nga policia. I gjithë grupi deputetëve dëshironte të hynte në sallë, forcat e policisë nuk na lejuan. Ushtruan dhunë, sikur se shikoni ja. Kështu me dhunë, edhe si ka rrethuar gjysmën e Tiranës për të zhvilluar gjyqin, nuk do ta ketë kollaj. Më pas gjyqtarja e Kukësit Alma Ahmeti vendosi të lejojë në sallë vetëm deputetët, duke refuzuar në mënyrë të çuditshme praninë e medjave. Në këtë regjim për më shumë se 5 orë ka vijuar seanca. Prokurorët e Kukësit paraqitën kërkesën dhe pas një pushimi disa minutësh u dha vendimi. Gjykata e rrethit gjyqësor Kukës e përbërë nga gjyqtare Alma Ahmeti. Gjyqtare e Kukësit dha vendimin, sipas të cilit 11 arrestuar do të qëndrojnë në qeli, sërish në Tiranë, 10 do të ikin në shtëpi dhe do të paraqiten periodikisht para prokurorëve, ndërsa 2 do të qëndrojnë në arrest shtëpie. Pas këtij vendimi, kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Edmond Spau deklaroi se gjykata u bind urdhrave politik dhe se vetmja zgjidhje tani është mosbindja civile. Gjykatësia dha vendimin që I ka kërkuar Edi Rama.
i cili pasi ka kapur ekzekutivin, pasi ka kapur ekonomin, pasi ka kapur buxhetin e shqiptarëve, pasi kapi dhe prokurorin, sot kapi dhe gjykatën. Kështu që vetmja zgjidhje për qytetarët shqiptar është mosbindja civile. Dhe të ndaluarit që fituan lirin dolën shpejt nga qelit. Të morim njëra është pasë, bollë na kanë imikantë të lumë. S'kena pasë së një gjone s'kena dalë për dojtë atë tona. Po ky ishte vetëm fillimi. Tani nis betejë e vërtet ligjore. Pas një periudhe hetimi të 23 protestuesit si nga burgu apo nga liria, do dalin para gjykatësve për vendimin përfundimtar. Gjykata la të lirë 10 nga 23 të arrestuarit e protestës në rrugën e Kombit. Mes atyre që fituan lirinë është edhe Leftere Xhamati, historinë e të cilit Top Channel e tregoi një ditë më parë. Pasi takoi bashkëshorten dhe djalin e vogël, ai tha se do të protestonte sërish kundër taksës në rrugë. Ati duhet paguante 22 euro çdo ditë. Bashkëshortja e Leftere Xhamatit i tregoi Top Channel se burri i saj doli në protestë sepse i duhej që të paguante 900.000 lekë në muaj si taksë në rrugë. I lutem institucioneve, në këto momente kush po më ndigjon, Leftere Xhamati të vihet te fëmia e vet. Servetere Xhamati udhëtoi mëngjesin e kësaj të mërkure nga Kuksi bashkë me djalin e saj të mitur. 2 vajzat, njëra e paralizuar, i lanë në kujdesin e të afërmve. Ajo priti nëntor para gjykatës së Tiranës me shpresën se burrin e saj do e lironin. Pritja e gjatë u shpërblye. Gjykatësia e Kuksit dha vendimin për të liruar Leftere Xhamatin. Të caktoj si mas sigurimi personal ndaj të dyshuarit Leftere Xhamati, mas në sigurimit personal detyrimi për të paraqitur në policinë gjyqësore. Policia shoqëroi të arrestuarin në drejtorinë e policisë dhe pritja aty ishte më e shkurtër. I arrestuari në protestat e rrugës së Kombit mori vendimin e lirimit. Ai duhet të paraqitet rregullisht para prokurorit derisa të dalë në gjyq. Pritja e gjatë nuk e ka lodhur as të birin e mitur, i cili gëzon kur takon të atin. Lefteri doli të protestonte sepse, siç i tha Top Channel, gruaja e tij i duhet të paguante 22 euro në ditë ose 900.000 lekë në muaj, sepse punonte shofer furgoni për transportin e udhëtarëve nga Kuksi në Tiranë. Shumë i lumtur, tani janë pranë familjes. A si duk vendimi gjykatës? Vendimi diçka i drejt, diçka i pa drejt ashtu. Do vazhdoni ta zhvilloni aktivitetin tuaj si shofer i linjës? Po, do vazhdoj. Nga shteti, nga kundër asaj takse e lartë që ishte. Prandaj ishim në protest, kundër asaj takse. Jam tepër e lumtur që babai i fëmijëve është kthyer në familjen e vet, pranë fëmijëve të vet dhe pranë Sianës. Protestuesi u nis në Kukës pranë vajzave të tij, por sërish do të duhet të paraqitet në gjykatën e Tiranës, kur procesi ndaj tij dhe 23 të tjerëve të rifillojë. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha akuzoi sot policinë, gjykatat dhe prokurorin që sipas tij janë vënë në shërbim të Edi Ramës. Reagimi i tij erdhi pak minuta pasi gjykata dha vendimin për të arrestuarit. Ky është një regjim që burgos popullin dhe i lë kriminalët të lirë. Kryetari i opozitës Lulzim Basha deklaroi se policia, gjykatat dhe prokuroria janë në shërbim të kryeministrit Edi Rama dhe nuk japin drejtësi për qytetarët. Çfarë lidhje ka ky regjim që e liron ore sotën të kapur me 860.000 euro në makinë dhe patentat e Samir Tahirit dhe mban burg Florin Onuzin, babain e 3 fëmijëve të grabitur në mes natës, pasi i kanë terrorizuar fëmijët në mes natës sikur të ishte terrorist. Lët lirë Samir Tahirin, që është i kapur në përfitime me miliona euroshe nga trafiku drogës kur ishte ministri i Brendshëm. Shoqata e bizneseve të vogla dhe të mesme bëri thirrje për uljen e qepenave të enjtën kundër vendosjes së TVSH-s për biznesin e vogël, ndërsa opozita përshkallëzon protestën duke bllokuar veriu në Milot, Tiranën në Vorë, Juglindje në Bradashesh të Elbasanit dhe Jugu në Lushnjë. Një popull i bashkuar që do të rezistojë me gjitha format dhe mënyrat demokratike është garancia se kjo diktaturë dhe tirani e krimit i ka orët e numbruara. Sot fjala e politikës mbaroi. Tani fjalën e ka populli.
LSI ka dërguar dhe një shkresë në kuvent për përjashtimin e Edi Ramës për gjuhë fyese sipas saj ndaj qytetarëve në seancën e javës që shkoi. Ndërkohë drejtuesit e partive opozitare u takuan për detajet e organizimit të protestës të njëjtën paradite. Zyrtarisht opozita kërkoi dhe shtyrjen për në orën 18 të seancës parlamentare. Ndërsa aleatët dolën nga selia blu, në zyrën e Lulzim Bashës mbërriti raportuesi për Shqipërinë në Parlamentin Evropian, Knut Fleckenstein. Kreu Demokrat akuzoi tek eurodeputeti qeverinë për padrejtësi të dyfisht ndaj qytetarëve që paguajnë $200 milion taks qarkullimi dhe minimalisht 5 euro një kalim në rrugën e Kombit. Por në emër të opozitës, Basha përsëriti thirrjen për hapjen e negociatave me Bashkimin Evropian si një mundësi për të ndaluar regresin për të gjitha kriteret që duhet të përmbush Shqipëria. Kryeministri akuzoi Kreu Demokrat kontrollon të gjitha pushtetet. Top Channel ka mësuar se një grup pune është ngritur me urdhër të kryeministrit Rama për të negociuar për gjysmimin e tarifës së kalimit në rrugën e Kombit për banorët e zonës. Top Channel mësoi nga burime brenda grupit negociator se marrëveshja me koncesionarin shpresohet që të arrihet për 2 javë. Kjo lëvizje vjen pas protestës së dhunshme në rrugën e Kombit kundër tarifës 5 euro. Ndërkohë, sot në kuvent Ministri i Financave Arben Ahmetaj dha shpjegime edhe për mënyrën se si po shpenzohen paratë mbledhura nga taksa e qarkullimit. Qeveria ka nisur negociatat me koncesionarin e rrugës së Kombit në lidhje me rishikimin e tarifave për banorët e zonës që preken. Top Channel ka mësuar se po bisedohet për të pasur një ulje rreth 50% të tarifës, ndërkohë në Komisionin e Ekonomisë Ministri i Financave pranoi nisjen e negociatave përpara fateve të përcaktuara në kontratë. Rezultatet priten brenda 2 javësh. Kontrata në logjikën e vet i referohet negociatës pasi të dalin statistikat. Kryeministri ka kërkuar që kjo negociat të bëhet përpara se sa të dalin statistikat, për ta përfshirë si një paketë sociale solidariteti më shumë. Opozita nuk ishte e pranishme në raportimin në komision të ministrit Ahmetaj, ndërkohë që kryetari Erion Braçe kërkoi pikërisht që të ketë lehtësira për banorët që preken nga vendosja e tarifave për kalimin në rrugën e Kombit. Një kategori e caktuar, qoftë përdoruesish atje, qytetarë, banorë të zonës, të ndarë në 2 grupe, duhet të përjashtohen nga pagesa e asaj tarife. Dhe do doja të dija nëse ju po i mshoni kësaj pike në negociatat që po bëni me koncesionarin apo jo. Kontrata që të ndryshojnë do procedurë ka i referohet një procedurë shumë të detajuar rigoroze ligjore, që kalon në një sër filtrash institucional. Ato që ju keni shqetësime dhe që i avanconi në drejtim të qeverisë janë në tryezën e negociatës. Në negociata me koncesionarin po bisedohet edhe në lidhje me reduktimin e tarifimit për mjetet e transportit të qytetarëve si autobusët apo furgonët. Akuza kryesore që po bëhet për vendosjen e taksës për mirëmbajtjen e rrugës së Kombit përmes një kontrate koncesionare është se qytetarët e paguajnë një herë një taks për qarkullimin mbi rrugë. Ministri i Financave tha se paratë që mbledhen çdo vit nga kjo taks janë të pamjaftueshme sipas tij, pasi po kaq është borxhi në total që paguan në vit Shqipëria. Nga $110 milion, $42 milion shkojnë për borxhin që ka marrë Republika e Shqipërisë për ndërtimin e rrugës së Kombit që s'ka mbaruar akoma. Nga 2014 deri në 2017 në Shqipëri janë investuar rreth $1.73 miliard për rrugët, ndërkohë që nga taksa qarkullimit janë mbledhur $574 milion. Kosova ka shprehur kundërshtinë e saj për vendosjen e tarifës minimumi 5 euro për kalimin në rrugën e Kombit. Ministri i Transporteve të Kosovës i ka kërkuar shpjegime homologut të tij Gjiknuri, sipas ministrit të Transporteve në Kosovë, kjo taks do të ulë edhe remitancat mes 2 vendeve. Kërkesën për heqjen e taksës në rrugën e Kombit, kryeministri Edi Rama ja bëri sot në Tiranë dhe kreu i vetëvendosjes në Kosovë Albin Kurti, i cili mori pjesë në konferencën ballkanike e të majtëve, ndërkohë Rama apeloi nga ky takim që të hiqen vizat për kosovarët. Nën patronazhin e Partisë Europiane Socialiste u zhvillua në Tiranë konferenca ballkanike të majtëve të rajonit, ku Kosova u përfaqësua nga Albin Kurti i vetëvendosjes dhe Fatmir Lima i nismës. Edi Rama i kërkoi me këtë rast Brukselit që të mbajë fjalën dhe të heqë vizat për qytetarët e Kosovës. Tani Bashkimi Evropian të mbaj fjalën dhe të liberalizoj një herë më parë lëvizjen për të gjithë qytetarët e Kosovës. Ndërsa Albin Kurti kërkoi Tiranës që të heqë taksën e rrugës së Kombit, gjë të cilën nënvizoi si e kishte thënë edhe Edi Ramës. Qytetarët e Kosovës janë qytetarë të varfër, vetëm në det kanë këtë bregdetin e Shqipërisë këtu.
dhe unë besoj që ai çmim është shumë i lartë dhe më mirë do të ishte përmes taksave të shtetit, besoj unë. Zotit Rama, do ja thoni këtë personalisht? Po këtë edhe kemi biseduar sot. Një ditë para këtij takimi, Rama zhvilloi një bisedë informale me presidentin e Kosovës, Hashim Thaçi, por kryeministri nuk konfirmoi të ketë marrë përsipër rolin e paqëtuesit mes palëve në Prishtinë dhe mes Kosovës dhe Turqisë, pas acarimit të ditëve të fundit që pasoi deportimin pa gjyq të 6 shtetasve turq, që Ankaraja i konsideron si bashkëpunues të gylenistëve dhe përgjegjës për grushtin e shtetit kundër presidentit Erdogan. Ka pasur të drejtë ai vizitori i shquar dikur që pa thënë janë të mirë të tërë këta këtu në këtë vend, po prodhojnë më shumë histori se ç'mund të tresin. Ju e dini komentin tim kur vjen puna për teoritë e konspiracionit apo për teorive. Si drejtuesi i partisë më të madhe të majtë në Kosovë, Albin Kurti beson se fajin Prishtinës nuk ja ka Erdogani, por politikanët e saj. Kosova si shtet i pavarur është republikë parlamentare dhe aty nuk do të duhej që të kishim arrestime të tilla tinës, ku më pastaj del një zyrtar i shtetit që thotë unë s'kam ditur gjë, po e shkarkoj këtë, e më pastaj se shkarkon dot atë sepse ai duhet të jap dorëheqje, dhe në fund një tjetër që e ka shkarkuar thuhet se nuk është shkarkuar fare. Pra kjo është një lloj kaosi institucional, i cili tregon papërgjegjësinë e krevëve të institucioneve. Jo, besoj që kjo ka të bëjë kryekëput me një qeverisje jo demokratike që mbizotron Kosovë. Rama nuk pranoi të komentonte zhvillimet e brendshme në Shqipëri, ndërsa bullgari Sergej Stanishev, që drejton socialistët evropian, tha se njihte mirë marrëdhëniet mazhorancë opozit në Ballkan, duke cilësuar ato si pasionante. Këshilla e tij ishte të evitohej dëmtimi i procesit të integrimit. Me pranin vetëm të deputetëve socialistë është mbledhur Komisioni Jetimor për çështjen Tahiri. Ndjekim Merita Haklen. Kur e gjithë vëmendja ishte e përqendruar tek gjyqi për masat e sigurisë për protestuesit e Kukësit, vjen një lëvizje tjetër nga mazhoranca. Në orën 12:24 ku vendi njoftoi beftas se Komisioni Hetimor Tahiri do të zhvillonte mbledhje vetëm 6 minuta më pas. Demokratët me fokus tek protesta dhe socialistët u zun vendin në drejtim. Por sipas ligjit nënkryetari drejton mbledhjen vetëm autorizim të kryetarit. Kjo i mungon Termonila Felajt, e cila thosë se i mjafton proces verbal i mbledhjes së shkuar. Njoftimi është bërë, njoftimi është publik, njoftimi është i zbardhur dhe jo më kot unë ju referova proces verbalit të datës 26 mars. Nuk ka qenë nevoja për të marrë autorizim. Keni komunikuar me zotin Paloka, zonja? Një komunikim nga zoti Paloka. Sekretaria e komisionit ka komunikuar me palën tjetër? Ju lutem. Komunikimet të tilla nuk janë komunikime që bën me sekretarin. Edi Paloka deklaroi se e ka vënë në dije administratën se nuk do të ketë mbledhje të mërkurën. Për të tërhequr vëmendjen, Rama ka urdhëruar shkeljen e ligjit në Komisionin Hetimor. Si kryetari i Komisionit Tahiri informoi gjithë opinionin se sot jo vetëm nuk e kam thirrur Komisionin Hetimor siç përcaktohet nga ligji, por pas interesimit të administratës së kuvendit dhe të komisionit i kam njoftuar se sot nuk do të ketë mbledhje të Komisionit Hetimor. Demokratët kanë kërkuar hetim parlamentar për lidhjet e qeverisë Rama me kultivimin dhe trafikun e drogës, me protagonist kryesor ish ministrin e Brendshëm Sajmir Tahiri. Socialistët treguan kësaj here planin e tyre për të hetuar kryesisht rolin e Sali Berishës dhe djalit të tij Shkelzenit, të Lulzim Bashës dhe ish drejtuesve të policisë në kultivimin dhe trafikimin e drogës. Naftëtarët e uzinës së Ballshit protestuan sot për pagat e padhëna. Protesta këtër është vendosur brenda ambienteve të uzinës, ku ata janë përpjekur të hynë me forcë. Duke protestuar për pagat e padhëna, naftëtarët e uzinës së Ballshit hynë me forcë këtë të mërkurë në vendin e tyre të punës. Të gjithë kemi fëmijë, të gjithë kemi detyrime, të gjithë kemi fenolje në gjak. Prandaj, duke qëndruar solid, duke kërkuar ato që ligji ka nënshkruar, ne do realizojmë atë që meritojmë. Naftëtarët u futën në uzinë pas një përplasje mes punëtorëve dhe administratorit, i cili u mbrojt nga forcat e sigurisë. Prej disa muajsh ata kërkojnë pagat e prapambetura, sigurimet shoqërore dhe rifillimin e punës së uzinës. Sa herë kemi qenë ballë për ballë, kemi marrë përsipër për këto detyrime. Në qoftë se të kamufluar banka edhe pronar të ndryshëm, bëjnë lojnë, e nxjerrin punojësin në vend të tretë për pagesa, e keni gabim të gjithë.
Koleci ka bërë thirrje protestuesve që ditën e premte të shkojnë në Tiranë për të nisur protestën, njësoj si koksianët në rrugën e Kombit. Gjykata administrative e apelit i dha dritën jeshile ndërtimit të 5 skullave 17 katëshe pranë digës së liçenit. Leja për këtë kompleks ishte dhënë në 2014 nga kryebashkiaku i kohës Lulzim Basha, por një vit më vonë ajo u pezullua nga Erion Veliaj. Në fund të një betejë ligjore 3 vjeçare, gjykata i dha të drejtë kompanisë së ndërtimit. Kompleksi me 5 pallate 17 katëshe pranë digës së liçenit artificial ka marrë okejin për të ndërtuar nga gjykata administrative e apelit. Ky kompleks e kishte marrë lejen e ndërtimit që në vitin 2014 kur Bashkia e Tiranës drejtohej nga Lulzim Basha. Por një vit më vonë kur Bashkinë e Tiranës e mori në dorë Erion Veliaj, leja e ndërtimit u pezullua. Në shtator të vitit 2015, Komiteti i Digave hartoi një raport që ka e cilësonte si të rrezikshëm ndërtimin e këtij kompleksi për zonën ku po ndërtohej pranë digës së liçenit. Dhe kështu Bashkia e Tiranës nisi një betejë ligjore me kompaninë që po ndërtonte kompleksin, betejë të cilën e fitoi në gjykatën administrative të shkallës së parë. 3 vite më pas, gjykata administrative e apelit i jep të drejtë kompanisë së ndërtimit. Sa herë që është diskutuar ndërtimi i këtij kompleksi, ka pasur kontestime dhe protesta nga shoqëria civile. Një ditë pas vendimit që i hap rrugë ndërtimit, të gjithë kanë heshtur përveç Bashkisë së Tiranës. Parë dha edhe e kanë marrë. Ndonë se nuk protestojnë, qytetarët janë kundër këtij ndërtimi. Tu më duket se toka është e papërshtatshme për ndërtim. Këtej do kishte më tepër vend për të ndërtuar ambiente argëtimi. Nuk jam dakord të bëhen pallate këtu. Po pse? Për ish pamjen e të gjithave këtu, të liçenit, bukurinë këtu, ngri pallate. Shumë më mërzitëm, që është e drejta. Nuk dëshirojmë që dhe këtu, në këta ambienti duam vetëm hapësirë të ngrihem prap 4 gradaciele. Po s'është normale kjo të ndërtohet afër digës. Neve themi që të paktën kjo zonë mos të popullohet. Bashkia e Tiranës në një deklaratë për mediat sqaron se vendimi në favor të kompanisë së ndërtimit është ndërmarrë në një mbledhje të panjoftuar dhe larg vëmendjes së opinionit publik nga gjykata administrative e apelit. Duke akuzuar gjykatën, sipas bashkisë, edhe me reformën që po ndërmerret në drejtësi dhe procesin e vettingut, ajo tregoi se nuk është palë me interesat e qytetarëve, por me ato të kreut të opozitës Lulzim Basha. Me miratimin e planit të përgjithshëm vendor, Bashkia e Tiranës thekson se e kishte shpallur këtë zonë si hapësirë të gjelbërt në funksion të qytetarëve. Taksa e re e pronës ende nuk ka dhënë efektet e çmimet apo qerat, por operatorët imobiliar thonë se pritet që të ketë një rritje. Kjo do të ndodhë veçanërisht në qytetet dhe zonat ku taksat mbi pronën do të jenë më të larta. Llogaritja e taksës së re të pronës në përdorim nuk ka dhënë ende efekte në tregun e pasurive të paluajtshme, por agjentët imobiliar presin që segmenti i qeradhënies të reflektojë pa kënaqësi. Në vlerë nuk janë në vlerat konsiderueshme në të ardhura vjetore për një qera për pronarin, por prapë të mbledhura bashkë janë goxha. Gjykojnë, në gjykimin tim jam që pronarët në fundit do ta paguajnë, do ta pranojnë, por presim pa kënaqësi nga ana e tyre. Në thelb agjencitë imobiliare nuk janë kundër mënyrës së re të taksimit, pasi sipas tyre një shtëpi në kombinat nuk mund të ketë të njëjtën taksë me një shtëpi në zonën e ish-bllokut, por në kompleksitet barra fiskale përëndon tek transaksionet për pasuritë e paluajtshme. Nuk ka se si të paguaj të njëjtë vlerë qytetari. Në fakt, kjo taksë bashkë me taksat e tjera që po vijnë herë mbas here, paksojnë të ardhurat të qytetarëve, edhe sigurisht kjo ndikon edhe në transaksionet e tregut pa luajtshme. Agjentët imobiliar presin që të ketë edhe rritje të vogël të ofertës për shitjen e shtëpive, pasi sipas tyre ka qytetarë që kanë më shumë se sa disa apartamente, dhe rritja e taksimit mund të rezultonte pa leverti për pronarët e banesave. Bizneset e vogla janë në momentin kur duhet të pajisen me faturat me TVSH. Sot, pranë tatimeve të kryeqytetit në Tiranë, kishte shumë nga bizneset e vogla që kërkonin të pajiseshin me dokumenta. Ata janë të revoltuar dhe thonë se taksa e re do t'i dëmtojë. Aplikimi i taksës së TVSH-s ka shkaktuar tension tek sipërmarrësit e bizneseve të vogla, të cilët janë drejtuar Drejtorisë së Përgjithshme të Tatimeve në Tiranë për t'u pajisur me blloqe të faturave të TVSH-s, siç u është kërkuar nga inspektorët e tatimeve. Të revoltuar me futjen e tyre në këtë sistem taksash të vetpunësuarit apo pronarët e bizneseve të vogla thonë se ky është fundi i tyre. Kam kaluar 25 milion. Do thotë që i fragmentu kur dush. Me këtë blok do të bësh ti autofaturë, një letër do të jap fshatarëve që ai
mund të ketë 1 kuntal ose 2 kuntal perime, edhe 1 letër do ta marr unë që do ta dorëzoj. Çfarë biznesi keni ju? Unë më të ndërtimi. Gjiro vjetore arrin 22 miliona 100.000. Tani ne do punojmë për qeverinë. Të kesh këto, të kesh dëgjon me qira, të punojsh familjarisht 16 orë dhe pa fitim vetëm këto e di. Libri është pa TVSH, ne na kanë kaluar me TVSH. Si do ja bëni? Nuk e di. Sa është fitimi juaj? Sa mund të jetë një libri është i përcaktuar 20%, 25%. Aty janë pagat, drita, ujë, taksa, gjitha. Do shtohen gjitha, edhe ekonomistja duhet shtohet. Mes aplikantëve në radhë kishte edhe qytetar të pa informuar. Tash e kemi të vështirë fillimisht për të cedim, tash ekonomisti mund na shpjegojmë mirë. Madje disa prej tyre deklarojnë se ky vendim i qeverisë nuk do të mund të zbatohet. A është e mundur që t'i merrni gjitha faturat me TVSH? Jo, nuk është e mundur. Është gënjeshtër. Edhe ato e dinë dhe ne e dimë, sepse nuk e japim. Ne nuk i marrim dot me çmim real, atje ku i marrim, se si do t'ja bëjmë nuk e di. Ai thotë merr me çmim real, ai thotë nuk ta jap dot. Megjithse shumë të pakënaqur për këtë vendim të qeverisë Rama, një pjesë e biznesmenëve të vegjël nuk pranuan të flisnin përpara kamerës, me frikën dhe argumentin se pas kësaj do të penalizoheshin nga inspektorët e tatimeve. Antari i dytë që ju nënshtrua vettingut nga gjykata kushtetuese duket se nuk do të preket. Organet e vettingut trajtuan sot dosjen e gjyqtares Vitore Tusha, por me gjasa mandati i saj nuk preket. Ndjekim Anila Hoxhën. Seanca e radhës në Pallatin e Kongreseve u zhvillua ndaj antares së gjykatës kushtetuese Vitore Tusha, e cila u paraqit para organeve të vettingut, së bashku me një avokat. Trupa gjyqësore e Komisionit të Pavarur të Kualifikimit përmendi raportin e Inspektoriatit të Pasurive, ku gjyqtarja Tusha rezulton me pasuri të justifikuara. Raporti përshkruan se gjyqtarja kushtetuese i ka deklaruar pasuritë e saj të tilla si banesë në Tiranë, 500 metra tokë në Fark dhe shtëpi në Gjirin e Lalzit, për të cilën ka ende pa shlyer një këst. Edhe për komponentin e dytë të vettingut, DSIK ka referuar se gjyqtarja Vitore Tusha ka figurë të pastër dhe pa lidhje të dyshimta. E njëjta gjë konkludohet edhe për aftësitë profesionale të gjyqtares pas kontrollit të 5 dosjeve gjyqësore. Gjyqtarja kushtetuese u testua nga Komisioni i Pavarur i Kualifikimit, si dhe përfaqësuesi ndërkombëtar i ONM-s Theo Jacobs, edhe për aftësitë profesionale. Profesoresha të drejtës civile, si dhe trajnuesja në shkollën e magjistraturës të gjyqtarëve dhe prokurorëve, u morë në provim verbal për 2 parime të rëndësishme siç janë barazia para ligjit dhe kufizimi i lirisë. Pavarësisht se KPK përmendi se ndaj gjyqtares në karrierën e saj ka patur 5 ankesa nga qytetarët për vendimmarrjet, nuk u dha asnjë konkluzion në këtë pikë. Vendimi do të shpallet të njëjtën, por nga gjetjet e evidentuara, parashikohet që Tusha të jetë para gjyqtare, ndaj të cilit do të vendoset vula pozitive, e përshtatshme për të vijuar si gjyqtare. Vitore Tusha mban gradën doktore shkencash, antare gjykatës kushtetuese që prej vitit 2008 e gjithashtu antare e Këshillit të Emërimeve në drejtësi. Tusha është mes gjyqtarëve që kanë shpallur si jo kushtetues çështje me ndjeshmëri të lartë publike, sikurse marrëveshja e detit apo ligji i ilustracionit. Ajo rreshtua mes gjyqtarëve kushtetues që i than po ligjit të vettingut, por çështja më e bujshme e shqyrtuar prej saj është regjistruar gjatë kohës që mbante detyrën e gjyqtares së kasacionit nga viti 1994 deri në 2001. Në nëntor 1995, Vitore Tusha rrëzoi kërkesën e ish-kryeministrit Fatos Nano, i cili kërkoi lirim të parakohshëm nga burgu, pasi ishte dënuar me 12 vite heqëlirie. Megjithatë, Nano e la burgun para kohe, pasi ndryshimet e atëhershme në kodin penal e ricilsuan veprën, për të cilën ai ishte shpallur fajtor, duke ulur edhe parashikimin e dënimit. Një vit pas ndarjes nga jeta, kantautori i njohur shqiptar Francesc Radi është rikthyer për publikun, por përmes një dokumentari që e realizoi bashkëshortja e tij, gazetarja Tefta Radi. Publiku u njoh me jetën e artistit rebel e rrëfyer nga miqtë e tij. Ka kaluar një vit që kur Celentano i muzikës shqiptare nuk ndodhet më mes nesh, por vetëm fizikisht, pasi krijimtaria e tij muzikore do të mbetet përjetësisht. Francesc Radi do të mbahet mend si kantautori rebel i cili solli tingujt modern në muzikën e lehtë shqiptare. Në një vjetorin e ndarjes nga jeta, bashkëshortja e tij Tefta Radi, spikerja e njohur e lajmeve, shfaqi për herë të parë për publikun dokumentarin mbi jetën e artistit në optikën e miqve të tij.
ka përcjellur i viteve 70, kur kjo mundësi e re kishte krijuar, filloi të lulëzoi të fytyrët e para, ai ishte ndër të parët artistë që ranë sy me krijimet e tija, në mënyrën e kënduar e tij dhe gjithçka që filloi të promosi personalitetin e tij. Nuk mund të harroj kur vitin 72, ku me dy këngët e tij të famshme, Adresa dhe Bicikleta, ishte një surprizë vërtet. Na befasoi të gjithë, na vuri në garë, por ne nuk e arrimim dot, sepse Francesco e vetëm që këndonte mrekulli, po kishte shkollë në muzikës, kishte një kulturë muzikore, ishte një instrument virtuoz, dhe të garonja me të ishte shumë e vështirë. Francesco Radi jeton mes nesh përmes tingujve të kitarës dhe krijimtarisë që ai la pas. Për të përcaktuar skuadrat që do të shkojnë në finalen e Kupës së Shqipërisë, do të duhen ndeshjet e dyta, pasi 90 minutat e zhvilluara këtë të mërkur mbajtën gjithsesi dilemat për kualifikimin. Vetëm një gol në dy gjysmëfinalet e zhvilluara në Korçë dhe në Laç. Skënderbeu humbi 0-1 ndaj flamurtarit, që tani kthehet në favorit për kthimin në trofeun e dytë për nga rëndësia në futbollin shqiptar. Gjergji Muzaka kishte rastin të prishte ekuilibrat me një penallti pas gjysmore lojë, por Nurković e shpëtoi portën. Kur pritej që sfida të mbyllej në barazim, flamurtari shënoi me brazilianin Danilo Alves në zhvillimet e një goditje e këndi. Përfundoi me rrjetat paprekura edhe ndeshja e parë mes Laçit dhe Kukësit, duket se finalistja mes dy ekipeve veriore do të vendoset në ndeshjen e kthimit që do të luhet më 18 prill në Zeqir Ymeri, ndërsa finalja e Kupës do të zhvillohet në 24 maj. Dhe ky ishte edicioni qendror i lajmeve këtu në Top Channel. Faleminderit për vëmendjen tuaj, bashkë mirupafshim. Mirupafshim.